Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me lajmet në televizionin publik të Kosovës. Pas përfundimit të muajit të Ramazanit, besimtarët e fesë islame po kremtojnë sot festën e Fitr Bajramit. Manifestimi qendror për Fitr Bajramin u mbajt në xhamin e madhe në Prishtinë. Miftiu i Kosovës, Naim Tërnava, në mesazhin e tij, uroi të gjithë besimtarët me rastin e festës së Fitr Bajramit. Tërnava ka ftuar besimtarët që në çdo kohë të bëjnë më të mirën për familjen dhe vendin e tyre. Allah. Ndjekim në vazhdim pjesë nga fjalimi i miftiut Naim Tërnava gjatë manifestimit qendror. Ramazanin po e përcjellim të lumtur që krijuesi na e dha mundësinë të përjetojmë begatitë e tij. E sot krenare faqevar, me familjet tona festojmë festën e Fitr Bajramit. Festë kjo tashmë është shtresuar thellë në identitetin tonë. Fitr Bajrami është festa më popullore që prek të gjitha moshat dhe të gjitha kategorit e shoqërisë. Mësimet e porosit e muajit të bekuar Ramazan duhet të na shoqërojnë edhe në muajt e tjerë. E para prej tyre është kujdesi ndaj familjes, ruajtjes së saj, si dhe rritës dhe edukimit të drejtë të saj. Vetëm një familje shëndosh dhe edukuar mirë është themeli për një komunitet e shoqëri me vlera e parime fisnike. Familjat e popullit ynë në vazhdimësi ka qenë institucioni më i vlerësuar e më i çmuar. Vlera këto të cilat duhen trasuar e ruajtur me xhelozi dhe duhet kultivuar këto vlera te brezat e rinj. Atakimi i vlerave mbi të cilat është ngritur familja te ne është në të mirën tonë dhe të popullit tonë. Zoti në Kur'anin fisnik na urdhëron ta ruajmë familjen duke thënë: O ju besimtarë, ruani veten dhe familjet tuaja nga zjarri. Po ashtu e kemi obligim që ta ruajmë e ta ngrëm vendin tonë aty ku e meriton ai. Pas ceremonisë faljes së Bajramit, Bashkësia Islame e Kosovës ka hapur dyert për të pritur mysafir. Lideri institucional, Partia Kefetar, kanë vizituar bikun duke uruar paqe e unitet e mirëqenje. Jam i kënaqur që jam këtu për të uruar kryeministit zotin Naim Tërnava festën e Bajramit së bashku me të edhe gjithë besimtarëve të besimit islam. Këtë muaj kemi agjeruar të gjithë, sepse kemi pasën edhe festën e Pashkëve, edhe festën e Bajramit, kështu që besoj se të gjithë populli është përtri në urat, në lutje dhe në agjerim, dhe kemi mundësi të jetojmë në paqe, në dashuri, në mirëkuptim, në pajtim, në falje, edhe në unitet, si që ka thonën Naimi në mëngjes në fjallën e ti të Fitr Bajramit. Ne urojmë që përkushtimi për onën shpirtnore të njeriut gjatë jetës dhe solidariteti shoqëror e farefisnor të mos jetë i kufizuar vetëm në këtë muaj, por të jetë në secilin muaj të gjithë vitit. U dëshiroj fest të gëzuar, u dëshiroj qastet e lumtura në sofrat e tyre, të gjithë besimtarve, Zoti ja bëft kabull të gjithë agjeruzve, dhe më lejon edhe njëherë të kujtoj rolin e madh historik e shoqëror të Bashkisë Islame të Kosovës në historinë tonë më të re. Ju uruan festën e Fitr Bajramit, një festë që vjen pas një muaje të shenjtë agjerimit, sakrificës e përkushtimit ndaj vetë krijuesit, me shpresë që lutit të tyre agjerimi edhe çdo përpjekje në rrugë të Zotit të jetë pranuar nga vetë Zotit. Në këtë fest të rëndësishme, fest me tradit në vendin tonë, po ashtu, shpresojmë të rikujtojmë, kultivojmë këto vlera njerëzore, fillimisht, ndaj solidaritetit, përkushtimit dhe qëndrimit ndaj njëri tjetrit. Ky muaj është muaj që simbolizon solidaritetin dhe përkushtimin për gjithë ata njerëz që kanë agjeruar gjatë këti muaj, por njëkohësisht edhe gjithë ata që kanë ndihmuar
qytetarët e Kosovës, popullin shqiptar në këtë muaj solidaritetit. Për ne është tepër me rëndësi që të thuhet që këto festa janë festa që na bashkojnë, por njëkohësisht edhe na vendosin në momente për të reflektuar. Liderët e Kosovës kanë uruar për festën në Fitr Bajramit me mesajin për mbarësi dhe begati. Presidentja Kosovës Vjosa Osmani në urimin e saj tha se kjo fest që shënon përfundimin e muajit të shenjtë të Ramazanit karakterizohet me solidaritet ndërmjërzor, një trashëgimi e bartur ndërbreza. Ndërkohë dhe kreu i PDK-s dhe AAK-s kanë uruar qytetarët me rastin e festës së Bajramit. Kryetari PDK-s Memli Krasniqi uroi për paqe, dashuri dhe të reflektohet mbi thelbin e kësaj dite, rëndësinë e solidaritetit, kujdesit, harmonisë dhe unitetit mes njerëzve. Dërsa kryetari AAK-s Ramush Haradinaj ka thënë se kjo është një ditë që përkujton edhe njëherë rëndësinë e mirësisë, faljes dhe solidaritetit. Muslimanët në gjithë lindjën e mesme festojnë fillimin e Fitr Bajramit. Mijëra besimtarë umblodhën në xhamit në kryeqytetet e tyre, derisa në gjithë botën mbahen festime ku njerëzit festojnë me familjet dhe më të dashurit e tyre. Muslimanët në gjithë lindjën e mesme morën pjesë në lutjet e Fitr Bajramit të premten. Fitr Bajrami shëron fundin e muajit të shenjtë të Ramazanit, ku muslimanët agjerojnë nga agimi deri në muzg. Mijëra besimtarë dyndën drejt xhamive në kryeqytetet e tyre, duke recituar shkrime rituale, duke u falur dhe duke përshëndetur njëri tjetrin. Në gjithë botën bëhen festime ku njerëzit festojnë me familjet dhe të dashurit e tyre. Palestinezët në Gaza u bashkohen muslimanëve anën mban botës në përgatitjet për Fitr Bajram, pavarësisht nga një ndjenjë kujdesi për shkak të një situate të paqëndrueshme politike. Ndërsa tregjet janë të mbushura me blerës që blejnë ëmbëlsira të festave për para festës traditore, tregtarët janë skeptik për shitjet si pasojë frikës së përshkallëzimit të situatës. Tensionet izraelito-palestineze kanë qenë veçanarisht të larta pas bastisjeve të policisë izraelite në kompleksin e xhamis Al-Aqsa të Jeruzalemit më herët në prill, të cilat shkaktuan sulme me raketa nda Izraelit që u pritën me sulme izraelite në Gaza, Libanin, Jugor dhe Siri. E në Sudan, presioni diplomatik po rritet për t'i dhënë fund luftimeve, të cilat kanë lënë me shumë se 300 të vdekur javën e fundit. Ushtria e rregullt ka luftuar kundër një force paraushtarake të quajtur Forcat e Mbështetjes së Shpejtë. OKB, SHBA dhe vendet e tjera kanë bërë presion për një armpushim traditor për të shënuar festën muslimane të Fitr Bajramit. Forcat e Mbështetjes së Shpejtë kanë thënë se kanë rënë dakord për një armpushim 72 orësh për arsye humanitare. Armpushimi do të jetë në fuqi nga ora 6 të premten për të përkuar me festivalin, megjithatë tingujt e të shtënave dhe shpërthimeve ende dëgjohen në kryeqytetin Khartoum. Dy tentativa të mëparshme të armpushimit nuk arritën të hynin në fuqi. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Hovenier, ka thënë sot se qëndrimi amerikan është i qartë dhe nuk ka ndryshuar lidhur me procesin zgjedhor në veri të Kosovës. Duke u bërë thirrje të gjithë kandidatëve nga të gjitha partitë politike që të marrin pjesë në këtë proces demokratik, ambasadori amerikan Hovenier ka tërhequr vërejtjen se të gjitha përpjekjet për të penguar mbajtjen e zgjedhjeve përmes kërcënimeve apo përdorimit të dhunës do të përballen me dënim të fuqishëm të komunitetit ndërkombëtar. Hovenier për Radio Evropa e Lirë ka rikujtuar se në pajtueshmëri me predispozitat ligjore, Kosova do të mbajë më 23 prill zgjedhjet për kryetar komunash dhe kuvende komunale në 4 komunat e banuara me shumicë sërbe në veri të vendit. Pavarësisht vendimit për liberalizimin e vizave me shtetet e Evropës perëndimore, kosovarët nuk do të mund të shkojnë në Spanjë pasi ky vend nuk i njeh dokumentet e Kosovës. Shtetasit e Kosovës nuk do munden të udhtojnë në Spanjë pavarësisht vendimit për liberalizimin e vizave me vendet e Evropës perëndimore. Këtë kanë konfirmuar zyrtarët e Komisionit Evropian, të cilët këtë situatë arsyetojnë me faktin se Spanja nuk i njeh dokumentet e udhtimit të Kosovës. Njohja e dokumenteve të udhtimit është kompetencë kombëtare, ndër vendet e Schengenit të gjithat përveç njërës i ka njohur dokumentet e udhtimit të Kosovës. Kjo do të thotë se liberalizimi i vizave për Kosovën do të mundësoj mbajtësve të pasaportës e Kosovës të udhtojnë pa viza në të gjitha vendet e Schengenit,
përveç njërit ka deklaruar në një përgjigje me shkrim Anita Hiper, zëdhënëse e Komisionit Evropian. Spanja dhe katër shtete tjera të Bashkimit Evropian nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës, e megjithatë të gjitha këto 5 kanë votuar në favor të liberalizimit në takimin ministror të mbajtur me 9 mars. Qëndrimi spanjoll ndaj Kosovës ishte arsye përse data e fundit për heqjen e regjimit të vizave u shtye për 1 janar. Kujtojmë se data fillestare ishte paraqartë të jetë 1 dhjetori i këtij viti, mirë po për shkak se është kjo periudhë kur Spanja kryeson me Bashkimin Evropian, Madridi zyrtar ka refuzuar që vendimi të hyjë në fuqi gjatë presidencës spanjolle.